është kriju pra një, sidomos të 15 vitet e funit, është kriju një përshtypje sikur Shkodra nuk po prodhon arbitra. Nikosh që s'është e vërtet. Ne prodhojmë arbitra, por tu i masken shpërblim edhe shkputen. Kam qysh 70-ën që e di që bëhen kolegjum Shkodrës. Nërkohë qysh 72-shin, di edhe çka është bëhen kolegjumet e Shqipërisë. Absolutisht kolegjumi i Shkodrës në aspektin e shkallës gabimeve, po të hi statistikave, ose po të kishte durim dikush me i marrë ato gazetat e sportit, të tana, e me lexu vlerësimet për arbitrat e Shkodrës, ose jo vlerësimet, me pa dënimet, ma të nërmenja Shkodra është vend parë në cilësi, ose me ma pak gabime. A kena gabu, naturisht kena gabu, a kena pas arbitra në nivel, sa dush, nuk është se kena por në aspektin e nëshmërisë që e bane pyetjen ti, nuk menoj që ka në kolegjum më të mirë se Shkodra. Po thuj se në të në kohat në ka me të bërsh federala. Edhe shkaku nështë të kakën kë, sepse ne kur nuk i në ba veglat dikuj, ose se villat dikuj për me arbitru. Çka është cilësia kryesore për arbitër? Karakteri është. Intelekti, karakteri i të dy cilësi. Tjera të vinë mrapa, përgatitje fizike, përgatitje tjera.